Përshëndetje për gjithë juve, shikues të nderuar, po ndiqni drejt për drejt lajmet e orës 13 këtu në të 7. Sot është shënuar dita e gjyqësorit në Kosovë përmes një ceremonie. Aty u deklarua kryetari i Këshillit Gjyqësor të Kosovës, Albert Zogaj. Gjatë fjalimit të tij, kjo akuzoi pushtetin se me vendimet e tyre kanë cënuar pavarësinë e gjyqësorit në vend. 2022-2023 u përballëm me një goditje të jashtëzakonshme të qeverisë mbi gjyqësorin. Dhe atë në dy dimenzione. Fillimisht me zvoglimin e paga përmes vendimit të qeverisë dhe pastaj me zvoglimin e paga përmes ligjit të cilat paraprakisht ishin zbatuar me vendimin e qeverisë. Në këtë rast, vendimi për ulën e paga është goditje serioze dhe e pasoja të rënda për gjyqësorin e Kosovës, sepse përveç se ka cënuar konstitutën e vendit, ligjet në fuqi, janë cënuar edhe standardet ndërkombëtare të shprehura në opinionin e Këshillit Konsultativ të Gjyqtarëve Evropian. Sjellja e dy pushteteve të tjera në raport me gjyqësorin, kur merret për bazë parimet e cipërcituara. Ne kuptojmë që kanë cënuar rënë pavarësinë e gjyqësorit dhe në mënyrë veçantë këtë rast të thoj dhe duhet të shpërndajë këtë konferencë për kërkuar nga të gjithë për mbajtje mbi vendimet e gjykatave. Sot në gjykatën themelore të PE-s është mbajtur seansa fillestare gjyqësore për një ndër vrasjet më mizore që ka ndodhur në vend. Në gjykatore sot është paraqitur Urim Hyseni, i dyshuar për vrasjen e nënës së tij në prill të këtij viti. Mirpo me kërkesë të mbrojtësit të viktimave dhe avokatit të akuzuarit, seansa ishte e mbyllur për publikun. Në kërkesën e tij, avokati Hyseni theksoi se do diskutohet një ekspertizë psikiatrike mbi gjendjen shëndetësore të klientit të tij. Pas mbylljes së seancës nuk ka pasur asnjë deklarim nga të gjitha palët e përfshira. Një tjetër proces gjyqësor është mbajtur në gjykatën themelore në Prishtinë ndaj të akuzuarit për krime lufte Zoran Vukotić. Edhe këtu seanca është e mbyllur për publikun. Gjykatësia e rastit Violeta Namani ka thënë se shkak i mbylljes së seancës është mbrojtja e jetës dhe të dhënave personale të së dëmtuarës në këtë rast. Arsyeja për këtë është mbrojtja e integritetit të viktimës së dhunimit dhe me zbulimin e identitetit të saj ishin shkaktuar pasoja të pariparueshme për personalitetet dhe jetën e saj, kështu që kërkoi që ky gjykim të mbahet pa prezencën e publikut, ka thënë prokurorja Hajdari. Ministri për Komunitete dhe Kthim, Nenad Rashić, në një intervistë për një medium ka folur për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë sërbe, ku sipas tij do të shuhen strukturat ilegale të Serbisë në territorin e Kosovës. Ai ka thënë se vetë nuk e ka parë draft statutin, duke shtuar se asociacioni të duhej të kishte bashkëpunim me institucionet qendrore, veçanërisht kryeministrin. Rashić ka shtuar se funksionimi i këtij mekanizmi mund të bëhet vetëm sipas ligjeve të Kosovës. Institucionet e Republikës së Serbisë do të shuhen, ka shtuar Rashić. Rashić ka thënë se asociacioni u paraqitet sërbëve si diçka e madhe, por që nuk do të jetë diçka e tillë. Ndaj deklaratës së ministrit të qeverisë së Kosovës ka reaguar krye negociatori i palës sërbe, Petar Petković. Ky akuzoi Rashićin se urdhrat i merr nga Kurti. Qeveria e Kosovës ka hartuar një raport preliminar hetimor për sulmin e 24 shtatorit në Bajnës. Sipas këtij drafti të publikuar në media, në këtë sulm ka qenë përfshirë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe strukturat sërbe të sigurisë. Siç tregohet në këtë raport, Radojčić është thellësisht i ngulitur në strukturën e sigurisë së shtetit të Serbisë, duke filluar nga policia deri tek ushtria dhe shërbimet e inteligjencës në nivele të ndryshme të zinxhirit komandues, thuhet në raport. Sipas raportit të përgatitur nga qeveria e Kosovës, Vučić ka përgatitur një skenar në të cilin do të kërkohej ndërhyrja urgjente e ushtrisë sërbe në Kosovë. Nën kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lutfi Haziri, ka komentuar këtë raport ku ka deklaruar se ky nuk ishte marrë seriozisht nga ana e Bashkimit Evropian. Jemi nën masa ndëshkuese, i është bërë qartë Zoti Kurti që pavlerësim të progresit të prekshëm, thuhet në raportin e dialogut Kosovë-Serbi për normalizim, nuk ka masa ndëshkuese. Janë duke u diskutuar masat për Serbinë, është shumë e vërtet edhe shumë të ashpra bile, ka deklaruar Haziri.
Këtë premte të përmbajt ngjarja përmbyllëse fushatës pa viza në sheshin Zahir Pajaziti në kryeqytet që ka filluar nga ora 10 deri në orën 15. Sipas organizatës qeveritare për integrimin evropian të Kosovës, kamioneta informuese do të jenë në shërbim të gjithë qytetarëve. Kamioneta jonë do t'jetë në shërbimin tuaj për t'ju informuar dhe mundësuar të bëni pjesë e kuizit dhe të fitoni një udhëtim në Vjenë me datën 1 janar 2024. Shorti atyre që kanë qelluar 5 pyetjet e sakta do të mbahet live të hënën në emisionin e mëngjesit në RTK, thuhet në njoftim. Kujtojmë se qytetarët e Kosovës nga 1 janari vitit 2024 të gjithë qytetarët e Kosovës do kenë të drejtë të lëvizin pa viza drejt zonës Schengen. Shërbimi korrektues i Kosovës ka njoftuar se ka vdekur zyrtarin e Gjat Slamniku. Përmes një postimi në faqen zyrtare, SHKK-ja ka thënë se Slamniku ka dhënë një kontribut të madh në këtë institucion, derisa u shprehur ngushëllim me familjarëve. Për kushtimi i tij në detyrën që është besuar dhe dashuria për profesionin, bëjnë që sot Slamniku të mbetet në kujtesën e gjeneratave të tëra të SHKK-s, të miqve dhe kolegve. Ju lutem që në emër të shërbimit korrektues të Kosovës dhe në emër timin, t'i pranoni ngushëllimet më të sinqerta, thuhet në njoftim. Shikues të nderuar, këto ishin disa nga informacionet kryesore deri në këto çaste që po flasim. Të rejat e fundit vazhdimisht të përdicuara i gjeni në portalin gazetaexpress.com, ndërkohë ne do të takohemi sërish në orën 15 me një edicion më të zgjeruar. Miropafshim.